lidhur edhe me këto të cilat tashmë dhe po diskutojnë. Ky komiteti i përbashkët, i cili tashmë do të jetë në funksionin e konsulencës, paktën edhe nga emërtimi që ka. Si mendoni që do të funksionojë? Dhe cili është roli i tij në kuptimin, sepse të paktën nga deklarata që në ndoqëm është që mos i zhgënjejmë vendet aspirante për në rrugtimin e tyre drejt Bashkimit Evropian. Mendoni që do të jetë një motor nxitës, një lloj mekanizmi nxitës, sepse pastaj duhet ju pyes pak edhe për veten greke po ashtu. Po, Greta, më lër të them shumë shkurtimisht çfarë është Komuniteti Ekonomik Social Evropian. Pra organi brenda të cilit do të krijohet ky komunitet konsultativ mes BE-s dhe Shqipërisë. Komuniteti Ekonomik Social Evropian është shërben si një ur mes institucioneve të Bashkimit Evropian dhe organizatat e shoqërisë civile. Organizatat e shoqërisë civile në këtë rast janë sindikatat, punëtorët, fermerët, organizatat rinore, pra grupet e ndryshme të interesit brenda për brenda vendeve të BE-s. Pra çfarë ndodh brenda këtij komuniteti ekonomik social? Komuniteti shërben si një ur lidhse mes institucioneve, shërben, jep zë nevojave të konsumatorëve, të punëtorëve, pra të grupimeve të tjera të interesit brenda shoqërisë civile dhe i sjell këto më pranë vendimarrjes së BE-s dhe politikave komunitare të BE-s. Si e bën këtë? Nëpërmjet konsultimeve, pra institucionet e BE-s, Këshilli Evropian, Komisioni Evropian, Parlamenti Evropian janë të detyruara me ligj që të konsultohen me këtë komunitet përpara se të ndërmarrin ose të miratojnë çfarëdo lloj ligji, ose nëpërmjet opinioneve që ky komunitet i dërgon këtyre institucioneve edhe pra sipas në vullnetin e tij të lirë me iniciativën e tij. Në këtë kuadër, kjo urlidhse ose ky rrip transmisionin, nëse mund ta quajmë kështu, pra që sjell interesat e grupeve të interesit brenda në komunitet, ka krijuar këtë lloj dialogu të strukturuar, le të themi. Kështu që në këtë rast Shqipëria do të jetë njëri prej vendeve që do të marr pjesë në një prej këtyre në një komunitet brenda këtij komuniteti ku institucionet e BE-s do të konsultohen në lidhje me çështja apo politika të ndryshme. Në këtë rast do të jenë në shumicën e rasteve politika që kanë bënë me zgjerimin, sigurisht, sepse ne aty kemi në këtë moment, në këtë fazë që jemi, aty kemi më shumë akses edhe për parësi, po dhe interes ka BE-ja. Kjo vjen edhe në bazë të kritikave që është bërë BE-s, sepse shpesh herë janë dizenjuar politika, pra brenda politikës së zgjerimit janë dizenjuar masa që nuk kanë të bëjnë shumë ose nuk kanë qenë, nuk i kanë marrë parasysh interesat e vendeve kandidate. Kështu që për sa i përket politikave të zgjerimit, prezenca ose prania e ekspertëve nga vendet kandidate do të sjell një vlerë të shtuar, sepse do të bëjë që këto politika të dizenjohen në bazë të interesave edhe të vendeve kandidate. Pra në këtë kuptim ne shkojmë më afër BE-s, sepse çojmë tek BE nevojat tona, çojmë tek BE, tek BE-ja ose tek organet vendimarrëse interesat tona, dhe gjithashtu edhe marrim sigurisht nga ata, marrim më shumë eksperiencë. Sigurisht marrim edhe kulturën e punës së institucioneve të BE-s. Kështu që me të drejtë kryeministri Rama thotë le ta shumë fishojmë këtë lloj eksperiencë, ta çojmë edhe në nivel të Parlamentit Evropian, pra që ne të kemi ekspertët tanë, kemi përfaqësuesit tanë edhe në nivel të Parlamentit Evropian në mënyrë që të dëgjohet zëri dhe i vendeve kandidate apo i vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Kështu që në këtë aspekt kjo është diçka që na sjell më afër, sigurisht.